Jo, unë kam qenë jashtë, faktikisht, edhe më kanë marrë në telefon po atë natë, se kanë dalë direkt jashtë, jo. Kam pas gruën e djalin e nanën tu. E kam ardhë direkt nga Greqia, kur vi, që me po? Janë gjitha si ku për shef një vetë. Qëfar i kanë thënë, do rini brënda këtu? Këtu të shi kemi ba një mledhje me të firmës, sa i ka thënë si kolonat me himajnë, se kolonat janë nuk ka ato, dhe shtullat e savatimit. Ta shtullat e savatimit janë e nërtes, nuk janë një gjashtë se ashtu. Jashtë kësajtë. Nga bashkia, pa, pa një? Ka nërë nga bashkia dje. Qëfar e kanë thënë? Edhe ato nga bashkia veç se kanë ba fotografia si gjanë tjetër. Nuk jo kanë thënë, dilin nga... Ja, ja, asë kanë thënë me del nga valatja si gjanë veç se kanë ba fotografit. Ku për rini gjatë natës? Gjatë natës dhe i dashi imi në për njërës të vlaj. Kjo kje vlaj, kurse unë kam fku e të njërës të i motërë, dhe kështu si... U me nëjë. A dhe qëfar e dhe më shkëm bërë ju? Sa probleme është? Unë nuk mund të ashtu, po si po shef një vetë. Për i sa po është jetonë? Në 8 vjetë. 6 vjetë. Po është investimi mall i hedhën të dhe për 6 vjetë dalish pa shpi a një gjaran. Qëfar është nga bashkë? Ato kanë ardhe, kanë po. As i gjanë nuk na. Me një urë dhe të dame në mbaj janë të gjitha muret, shkallët e palatit janë shumë dëmtume, tullat kanë dalë jashtë. Gjitha si për shifti vetë, gjitha këto dëmtime si janë bërë këto. Edhe zëtëni i palatit thotë s'ka si gja. Prenari i palatit thotë s'ka si gja. Prenari i palatit thotë nuk ka asë si gja, janë gjera estetike këta. Mm-hmm. Fut di mërën pa mërak, s'ka si gja. Ju nuk keni ndetë mërën? Ne s'kemi ndetë mërën, kemi shku në për njëzit tonë, mi fjallë në për fshatra, në për kush ka pas njëzit e vetë dikun, asë si gja. Ashtë rëzikshme të jetë shku? Po rëzikshme e se kemi fmi, kemi njerës, kemi gra. Mm-hmm. Shumë rëzikshme. Ku po rrini gjatë natës? Porrim kush ka njës të vetë, kush jashtë, kush makina, varet nga mënyra jetes. Nga ana bashkisë, kanë bënë shëritin këtip apartamente që është i parë? Nga ana bashkisë kanë ardhë se filloj zëtëria të mjëllë ato savatimet e gjanët, do të mi vujë dhuster, edhe erdi bashkia ndërpreu. Po nësë në kanë thanë e gjatë, s'ku të rrimë, asë që të bëjmë. Që të bënë ju? S'kemi marë në i përgjizje. Që të bëjmë, s'dim, nuk dim rëgjizje.